Kur Partia Demokratike ndodhet përpara vendimit të vështirë nëse duhet të përjashtojë apo jo Sali Berishën, pas kërkesës së bërë në oborrin e selisë blu nga shefja e diplomacisë amerikane, Yuri Kim, antari kryesisë së Partisë Demokratike, Fatbardh Kadilli, akuzon ish liderin se po mban peng partin dhe reformimin e saj. Kemi një ish kryetar që ka mbetur si gjyle në këmbët e partisë, jo thjesht për raportet me SBA-n, por sepse nuk jep më asgjë të re dhe vazhdon të gravitoj gjërat rreth vetes, na mban larg mundësisë të formuloj një PD të re, një opozitë të re. Kadilli druhet faktit se Lulzim Basha nuk do të lëshoj karikën e kryetarit, edhe nëse dështon sërish. Nuk kemi asnjë projekt të ri, kemi po atë kryetar që dështoi 8 vjet dhe që nuk garanton se nuk dështon më, që nuk ka në mend të lëshoj monopolin dhe po humbi prap pas 4 vjetësh, që hesh kur demokratët kanë nevojë të dëgjojnë vendimet e tij dhe flet kur ai ka nevojë. Antari kryesisë së PD-s paralajmëron se do rreshjet masive në degën e Korçës nuk janë një rast izoluar në Partinë Demokratike. Po ushqejnë bindjen se na e blen pushtetin, por edhe frikën se do na i blejnë sa herë të duan. Siç tham po njësoj edhe në 2015-ën, në 2017-ën. Sot po ushqejmë shpresën e turpshme se do bashkëqeverisim. Partia ka demoralizim të madh në historinë e saj. Kriza e Korçës bie në sy se është më e zëshme, por nuk është e vetme. Partia Demokratike po përballet me një sër zërash kritik brenda asaj, që prej humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit, kur demokrati Basha premtoi reformim, por deri më tani i vetmi rizgjedhur është Këshilli Kombëtar, ndërsa ndryshimet në kupolën drejtuese mbeten ende pezull.